Kan mbi 20 vite që jetojnë në zonën e Kodrës së Prishtit në Tiranë, ku thonë se kanë bler fillimisht tokën dhe më pas kanë ndërtuar shtëpi, në anë të gjurmës së projektit të UNAZ-s së madhe, të hartuar që në vitin 1988. Por një ditë krejt rastësisht banorët e mbi 60 familjeve janë njohur me lajmin bomb se UNAZ-a e re do të kaloj pikërisht mbi terrenin ku kanë ndërtuar banesat. Të kjo toka bosh që shikojmë, gjurma Adil Çarçanit, në 90% të saj është e pashfrytëzuar. Tani, kjo është devijuar 60 metra në lindje. Gjurma e vjetër prek 9 banesa, nga të cilat 3 janë të braktisurat. Në pjesën tjetër preken 40 ndërtesa me 60 familje. Lajmi ka shokuar të gjithë familjarët që janë ngritur në protest për të denoncuar arrëshën duke akuzuar këtë të fundit se qëllimisht dhe për arsye korruptive ka devijuar projektin për të favorizuar individ të caktuar. Edhe unë shkova e mora ande në grop, se ishte rruga. Pas 27 vjetë që e kam ndërtuar shpinë unë, kam paguar dhe taksat shtetit. Vjen sot, dilti tani, se më do qefi mua, do ndërtoj rrugën këtu. Unë ku do shkoj? Jeta ime ku është? E ndërtoj do të më shpinë unë tani? Tu nuk ka tokë të zënë, jam lirë me akt notarial, janë gjithat lirë. Ne pretendojmë, sepse kjo është lëmë për qëllime ndërtimi nga njerës që janë kanë fuqi të ndryn të kë pushteti. Banorët tregojnë përmes hartave se projekti vjetër i shtetit monist nuk ishte prekur nga asnjë prej qeverive të pas 90-s deri para pak muajsh, duke ju referuar kësisoj dhe hapësirës boshe, ku vetë shtetit sipas tyre nuk ka lejuar ndërtime. Përse është ndryshuar kjo gjurmë? Ka një arsye, përgjigjen e arrëshës thotë, ne kemi bërë të gjitha lotet e UNAZ-s që të jenë në harmoni me njëri tjetrin, prandaj ne nuk mund të bëjmë ndryshim. Po të shosh hartën nga mbikalimi i Shkozës deri tek Kodra Priftit lart, është të bërë një hark. Domthonë është grop, është dhe i hedhur. Dhe nuk është e përshtatshme për ndërtim. Të mundet të thosh një vepër të madhe, aq më tepër që do të ndërtohet me urë, me këmbë të vën gati deri në 15 metra lartësi. Kryeministri është i pa informuar në kuptimin i keq informuar. Akuzat e banorëve ndaj arrëshës shkojnë edhe më tej, duke fajsuar këtë të fundit, që për arsye korruptive ka ndryshuar 3 herë projektin në 3 vitet e fundit. UNAZ-a bën se bëhet për të mirën tonë, për të mirën e popullit. Po bëhet laf pse heqin me hile, pse nuk tregojnë. Me një shtet me 3 projekte, edhe me një bashkia tjetër, bashkia madhe tjetër, arrëshëja tjetër projekt, këtu çfarë bën këto? Me lut në sy banorët thonë se shpresën e fundit e kanë varur tek kryeministri Rama, të cilit i kërkojnë publikisht që të caktoj ekspert për të hetuar projektin e ndryshuar, që çështja të zgjidhet pavajtur në konflikt armatosur dhe me viktima. Vëmendjen dhe syt i kemi te kryeministri. Të zgjidh vetë dy ekspertë të bëjnë oponencë projektit që kanë bërë ata të arrëshës. Ose të vazhdoj gjurmën që ka patur, ose të bëj tunel. Ka lobim për të punë për spostimin e UNAZ-s. Edhe atë ditë që të vi, kushdo që të gozoj atë që të futet komën, ke porta ime, u do jap jetën, por nuk do hiqi vetëm. Sa të mua me marr me vete. E jeta popi, çak. Kom ditë pa burë, laj borë gjëta vasha vashë. Me gjithë burë, do i pi atje, o do vraz veten, o do pi latë qmiu.